Flasim tani më gjërësisht për atë se çfarë po ndodh në lindjen e mesme, çfarë po ndodh me grupin Hamas, çfarë po ndodh me sulmin e Izraelit, jo vetëm kundra bregut perëndimor Ripit Gazës, po edhe disa fronte të tjera, të cilat tashmë janë të hapura dhe kanë javë që vijojnë. Do të kemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë Ledion Krisafi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Ledion, të përshëndes, faleminderit që je në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ABC News. Do doja që ta nisnim bisedën me zhvillimin më të fundit, e kam fjalën zhvillimin më të fundit të rëndësishëm, eliminimin e atij që së fundmi drejtonte grupin terrorist, quajtur kështu nga Perëndimi, nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Hamas. Çfarë do të thotë? Cila është goditja psikologjike nëse mund ta nisim kështu bisedën për Hamasin përballë forcës së Izraelit në këtë pikë luftimeve? Vrasja e kreut në të rrasë të sinuarit është thuaj se, le themi, jemi shumë afër shpartalimit total të Hamasit. Ishte i vetmi, le themi, që po e mban të bashkuar gjithë grupin, sepse grupi tashmë është copëzuar në shumë pjesë dhe bën një luftë guerilje në Gaza, pa nuk është më ai që ishte para një viti që organizoja të sulm ndaj Izraelit. Dhe sinuari ishte i fundit, le themi, që e mban të grupin deri diku të bashkuar dhe merrte vendime, le themi, në emër të gjithë grupit. Ta shumë me ike në Sinuari kam përshtime që nuk do të kemi më një kret, le themi, të përgjishëm të Hamasis, pëse grupi është të pëzuar ka shumë, thashtë sa është tuaj se pa mundur që të ketë një drejtues të përgjishëm të grupit. Kjo nga një anë ka pjesën pozitive që mund të jemi shumë afër fundit të luftës në paktën në Gaza, por nga anë tjetër bën pak, le themi, ndoshta edhe më të vështirë lirimin e pengjeve, sepse vetë pengjet janë shpërndarë në gjithë Gazën dhe nuk janë gjithë në kontrolin, le themi, të kreu të grupit që ishte Yahya Sinwar. Pra, i mund kishtë në kontrol të ti disa pengje, por nuk janë të gjithë në kontrolin e ti. Janë njëseve të 100 pengje që supozohet jenë akoma gjallë në Gaza. Dhe duke qenë se nuk do ketë më një drejtues kryesor, një kokë grupi që të marrë vendime për gjithë grupin, do të ketë shumë, le themi, krerë të vogël lokal në për Gaza, do të jetë ndoshta me vështirë për lirimin e pengjeve. Por si goditje psikologjike është shumë e madhe, sepse sidomos pamjet njerëz që Izraeli nxori jo rastësisht i bëri publike të kreut të grupit të, le themi, të vrarë në atë gjendje, mund të jeni goditje shumë e madhe psikologjike për të tjerët dhe një sinjal për gjithë tjerët që mund të mendojnë se mund të vazhdojnë luftën ndaj Izraelit në Gaza, që ky është fundi i kujdo që lufton ndaj Izraelit. Pra nëse Yahya Sinwar, që supozohet të ishte dhe i paprekshëm ose i pagjithshëm gjatë këtij një viti, u vra kaq lehtë, u vra rastësisht në Gaza, këto ndodhin me gjithë të tjerët në ata që mendojnë se mund të luftojnë në vijim në Gaza. Po, gjithsesi, tjetër grup terrorist, Hezbollahu, me cilën ka një luftë të drejtë për drejtë, Izraeli edhe Irani që e mbështet, po ashtu nuk janë tërhequr, madje kanë thënë se do të hakmerren për atë se çfarë ndodhi me liderin e Hamas. Është kjo, po themi, një retorik e këtyre grupeve për të mbajtur shpirtin gjallë në kuptimin e përballjes luftës tyre me Izraelin, apo mendoni se do të ketë vërtet një kundërsulm ndaj Izraelit nga Hezbollah, mbështetur nga Irani edhe nga grupime të tjera? E para sigurisht që është dhe pjesë retorikës, sepse duhet mbajtur morali lartë atyre që janë duke luftuar. Hezbollahu gjen një situatë shumë të mirë se ajo që është Hamasi, thashë thuajse është shpartalluar në Gazë. Po dhe vetë Hamasi dhe vetë Hezbollahu ka thuj se gjithë kupolin e tyre drejtuese është eliminuar tashmë dhe nuk duket se janë zvëndcuar ata që janë eliminuar dhe Izraeli vazhdon të eliminoj ata që po mundohen të zvëndcojnë ata që janë eliminuar, pra ka pasur dhe dje ishte një komandant i Hezbollahu që kështë zvëndcuar dikë tjetër para disa javësh dhe i uvra përsëri. Por nuk besoj se Hezbollahu mund të bëjë në një kundërsulm ose të përshkallëzoj situatën në një mënyrë ose në tjetër kundër Izraelit. Vetë Hezbollahu është një luftë për mbijetesë, le të themi, deri diku në Liban, ku strategjia e Izraelit është dy fish këtë radhë, krahasim me shkaqjen 2006-ën ose në vitet e 10, ku ka sulme të vazhdueshme nga ajri dhe duket se inteligjenca izraelite është jashtëzakonisht precize në rastin e Hezbollahut, sepse po vret komandant me një precizion të jashtëzakonshëm, por ka dhe ofensivën toksore, e cila duket se është shumë e kufizuar në lidhjen me Hezbollahun, ka arritur disa suksese të minimale ose modeste në pikë më shumë në vijën kufitare mes Izraelit dhe Libanit. Aq më tepër që tashmë fillon vjeshta vendimi që megjithëse në atë zonë nuk është në një vjeshtë vendim më shumë i madh, por terreni i Libanit është i tillë që mjaftojnë pak shira për ta kthyer në mucë, le të themi, dhe
në lutë është e pa mundët për një tank të luftojë. Dhe kam shtypin që në lidhje me Hezbollahun, Izraeli, po dhe vetë Hezbollahun, po dhe vetë Iranin që i përmëndët, më shumë dhe sa lufta janë në pritje të një marveshje politike. Pra tashmë në momentin ku dhe Jahja Sinwar u eliminua dhe Hamasi shpartaluar dhe goditjet i jashtëzakonshme që ka marrë Hezbollahu, ajo që po ndodh në sfond është një përpjekje për një marveshje politike, në kuptimin që Hezbollahu do pranoj të tërhiqë 30 kilometra nga kufiri me Izraelin, siç është rezoluta e 2006-së së OKB-s. Në këmbim nuk do dërgojë më raketa në veriun e Izraelit dhe Irani do pushojë le të themi këtë luftë tërthorë që është duke ndodhur. Pra kjo është ajo që po përpiqet të bëjnë izraelitët, iranianët dhe amerikanët në sfond të gjithë asaj lufte që ne duke parë. Pra, duke parë panoramën të gjerë, mund themi se tashmë Izraeli i ka nën kontroll të gjithë frontet e luftës, edhe po themi po drejton në një farë forme atë se çfarë po ndodh në lindjen e mesme. Është ky një moment i mirë për Izraelin pas gjithë çfarë ndodhi pas shtatëtorit? Momenti më i mirë për Izraelin në një vit në gjithë të vit luftë, është momenti më i mirë me gjithë Benjamin Netanyahu, ka fituar kaq shumë e të një pikë politike sa nga një person që nuk e të dëshironin më në kryet e Izraelit para një viti, sot është një person që favorit i kryesor për të fituar zgjedhjet e ardhshme në Izrael. Izraeli në këtë një vit, po sidomos në muajt e fundit me eliminimet që ka bërë krevet e Hezbollahut, me luftën në Gaza, me luftën në Hezbollahut, gjithashtu ka treguar një lloj supremacie ushtarake që u vendos në dyshim para një viti në shtatëtor të para një viti, por Izraeli ende i duhet të themi një marrëveshje në sfond, sepse nuk mund të ketë një marrëveshje them publike me Iranin, sepse lufta e tërthorë që është duke zhvilluar Izraeli me Iranin do vazhdojë pavarësisht se çfarë është çfarë supremacie ushtarake tregon Izraeli. Por absolutisht ajo çka ka bërë sidomos 2 muajt e fundit, veçanërisht ndaj Hezbollahut, që supozohet të jetë organizata më e fuqishme në botë, ka qenë absolutisht e jashtëzakonshme nga ana e Izraelit dhe ka rivendosur supremacinë e tyre ushtarake në lindjen e mesme dhe gjendën në një pozitë ku është vetë Izraeli tashmë që dikton fatet e luftës që duhet ndodhur në lindjen e mesme, nuk janë vendet e tjera dhe për ta kuptuar këtë, mjafton të kuptoj që Irani është në vështirësi për momentin, sepse po shet që grupet e mbështetura nga Irani, Hamasi, Hezbollahu, grupet që janë në Siri janë duke u goditur në mënyrë të jashtëzakonshme nga Izraeli. Pra në një farë mënyrë, le të themi ndikimi fuqia e Iranit në lindje e mesme është duke paksuar prej veprimeve të Izraelit. Prandaj Izraeli është tërësisht në kontroll të situatës që po zhvillohet në lindje e mesme. Dhe për ta kuptuar pak se cili është në këtë moment roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se të duhet themi që presidenti i SBA-ve Joe Biden për gazetarët pasi mbriti në Gjermani, është shprehur se është koha për një armpushim në Gaza, po ashtu ka thënë ndër të tjera që tani jemi në gjendje të përmirësojmë gjërat për të gjithë botën. A krahu tjetër do të ketë një vizitë së shpejti në lindjen e mesme të sekretarit amerikan të Shtetit Anthony Blinken. Tregon kjo që Shtetet e Bashkuara të Amerikës për asnjë moment në fakt nuk janë lëkundur nga mbështetja e tyre për Izraelin dhe nisur nga mesazhi që ka dhënë presidenti Biden, a ka gjasa që ajo zona tjetër e nxehtë e luftimeve mes Rusisë edhe Ukrainës të marrë kështu një sinjal për t'i dhënë fund gjithë çfarë ka ndodhur këto dy vite? Para mbështetja e Izraelit ka qenë totale nga amerikanët, sepse një pjesë e objektivave ushtarake që ka Izraeli janë dhe objektiva ushtarake të amerikanëve, pra janë në një linjë në këtë këndvështrim. Amerika është duke u pjekur të bëjë disa gjëra njëkohësisht në lindje e mesme. E para është akushimi në Gaza, sidomos tashmë që kreu i Hamasit është vrarë, ndihma humanitare për palestinezët që janë në Gaza dhe lirimi i pengjeve, kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë që është duke bërë amerikanët është vazhdimi i marrëveshjeve abrahamike të administrasës së Trump, të lidhjeve mes vendeve arabe dhe Izraelit, pra ka një përpjekje në sfond për të vazhduar në këtë linjë duke vendosur marrëdhënie diplomatike mes Arabisë Saudite dhe Izraelit, duke krijuar kështu një e themi një koalicion sunito izraelit në lindje mesme që ka qenë e pamenduar thuajse para disa vitesh. Dhe gjëja e tretë që amerikanët janë duke u pjekur të bëjnë është ajo që thashë më parë, pra mundojnë të bëjnë një marrëveshje të madhe në lindjen e mesme që përfshin Izraelin, Libanin dhe Iranin. Në rast par për të tërhequr Hezbollahun 30 kilometra nga kufiri dhe për të pushuar luftën që është duke ndodhur në Liban, dhe e dyta është që vetë Irani është në kërkim të një marrëveshje politike me amerikanët në lidhje me programin bërthamor. Në kuptimin që marrëveshja politike mund të jetë tillë ku Irani heq dorë nga krijimi një bombës atomike në programin e vetë bërthamor, në këmbim të zotimin nga Amerikanët dhe Izraelitët,
që regjimi ajotollave, klerikve, shit në Iran nuk do të preket në të armën afër, pra I krijon një lloj sigurie vetë regjimi. Në këtë mënyrë amerikanët janë thashë duke bërë 3-4 gjëra njëkohësisht, por qëllimi është për të rivendosur paqen dhe stabilitetin dhe legitimitetin në lindjen e mesme. Sa lidhje do të ketë me Ukrainën këmbet për të parë se është një tatë kretësisht tjetër luftë dhe ndikohet, por jo nuk ndikohet dhe ajë shumë nga ajo që është duke ndodhur në lindje e mesme. Aty kemi disa dinamika kretësisht ndryshme nga lindje e mesme. Është me parashikueshme të themi Rusia me Ukrainën krahasim me lindje e mesme në cilën ka shumë aktorë që mund të nxjerrin luftën jashtë kontrollit. Por sot pas një viti mund të themi që jemi shumë afër paqes në lindjen e mesme se si ishim para 2 muajsh apo para 3 muajsh, absolutisht. Edion, shumë faleminderit për kohën edhe për analizën tuaj. Ishte kënaqësi.